Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Niko Peleshi ka deklaruar nga Korça se mazhoranca është në detyrë në zbatim të detyrimeve që burojnë nga zgjedhësit dhe ligji, duke ju referuar përplasjeve në dyert e kuvendit dhe përjashtimit të deputetëve të opozitës. Peleshi u shpreh se politika shqiptare ka probleme ndër vitet tej kalimin e vijave të kuqe. Mazhoranca përgjigjet për veten e vet, në kuptimin për sjelljen e vet politike, ligjore, natyrisht për raportet e veta me institucionet kushtetuese, siç është parlamenti. Ne jemi në detyrë, jemi në kuvend, respektojmë agjendën e kuvendit, detyrimet ndaj qytetarëve. Personalisht, po dhe grupit ton parlamentar nuk i intereson që të ketë një seancë jo normale, apo me mungesa, apo me përjashtime. Ne duam të jetë një seancë normale, që do të thotë me debat të fort natyrisht, edhe të fort, pse jo, por brenda disa vijave të kuqe. I vetmi ose problemi kryesor që unë shoh në politikën tonë të shumë viteve, tashmë është mos respektimi i vijave të kuqe. Të debatojmë, por jo të dalim për tej. Tani, ajo që ndodhi nuk dua ti përsëris, ishin pa precedenta. Por ne nuk mund të ta kemi crescendo dhunën në parlament dhe ta eskalojmë atë nga një krizë ndërpartiake te tjetra. Po këto janë mendimet tona, jo vetëm personale, por edhe të grupit parlamentar. Dhe ne bëjmë atë që mundim. Nuk është dëshira jonë të ketë një parlament të pa stabilizuar dhe besoj e çdo mazhorancë.